Koloneli nuk mundet me hinë shpe me ju pru dikon që e doni, po këtë vetë ju ka pru drumstick baketin e ri në KFC. Baketi festiv me kachika, shkon shumë e patate, orez, pire ose pire. Po menoj që këtë vetë ja ka qëllu qfar baketi e ka pru. KFC, gi 7.000 pi. Realizimin e këtij programi e mundson Jysk. Jetojmë në një kohë kur kultura dhe sjellja e mirë në komunikacion don të thotë respekt për jetën e vetvetes dhe gjithë pjesëmarrësve të tjerë në komunikacion. Jemi të detyruar, po edhe bashkëpërgjegjës, që ta ruajmë pranin një tjetrin në këto hapësira që janë planifikuar me lëviz bashkë. Fatkeqësisht, vetëm gjatë periudhës janar-nëntor të vitit 2019, kemi pasur më shumë se 103 persona që kanë humbur jetën si pasojë e zgjedhjeve të gabuara që i ka bërë faktori njeri. Një ndër faktorët kryesorë në shumicën e këtyre fatkeqësive është shpejtësia. Dhe ne prap vazhdojmë me zakonin tashmë të ditur ta kontestojmë atë. Ditë Një kia të veturën e zezane. E funit mas këmbët është Ditë Një. Vetura e zezë mas këmbët që është. Mas sina kamionetës. Që kjo tabelat jashtë. Që kjo. Të kre? Një ditë të fri, avlavët, ka mundësi pa të në shoferin dhe jeni qarkojnë. Edhe një arsye në ndaljes, është i kalim i shpejtësisë në zonën 50-80 km. Që sa hi pej unë personisa së da në rrita. Unë pjesë në arë, më ratë sigurës. Pa të në shoferin mundësisht? Nuk e besoj se këtë është e lejpës. Përshëndetje. Sot programi Një Ditë Një Sfidë, siç po e shihni, jemi vendosur këtu në qytetin e Prishtinës për të zhvilluar një bisedë me Jeton Regjepin, drejtor i divizionit Komunikacionit rrugor. Mirë se ka ardhur Jeton. Po ne spari po shkojmë t'i vëzhgojmë kreativitetin, po edhe sfidat e policisë së komunikacionit gjatë kryerjes së punës në një ditë krejt zakonshme. Që ku e ki shpejtësin, 81 km në orë për 358 km metra për këtujtë ka matë shpejtësia. 358 metra për këtujtë. Na i qovë se da mune me këthuj edhe ingjizime mune është me pa problem. Nderum, për kundërvojtje, është një tiket 60 euro. Nëna 15 vite e kemi gjysmën e tiketës më parë. Nejse se s'ke. Kalofshi mirë, rruga mbarë. Kalofshi mirë. Edhe ajo ditë që ka bërë kundërvojtje në kësi raste, po tenton me bërë arsyetime. Njërë që ti shmangët nështë dënimit për anës policisë, ka shumë si raste për shkak në teren, se nuk e pranojnë shkakun, ose nuk e pranojnë arsye pse kanë bërë kundërvojtje. Qoftë se pola është e paknoshme, kundërshtan mundet më nxirr me ingjizim e krejt për tina, edhe e fletën e ka printerin e vetë, mundesh me ja printu dhe me i po me tabela me veturën e krejt, që u matë ka onë. Malet për ju është kjo? Po malet është për neve edhe për qytetarë është më e mirë se nuk mundet me kundërshtu për shumë derisa shë ingjizimin edhe shë veturën e vetë, që u ingjizuat e kalimi shpejtësisë time. Kundërvojtësi që i shqiptum tiketën e marrshme, kishte te i kalim shpejtësisë 31 km në orë, po për shkaqes sipas specifikacionit që ka laseri, ka mundësi të gabimit plus minus 2%. Ky plotësoj ke kushtet me shku edhe me pikë negative me 1 km. Shpejtësia e lejuar në këtë rrugë pra është 50 km në orë.
por vetëm në kohën sa ne ishim këtu, kishte nga ata që arrinin shpejtësinë edhe mbi 100 km në orë. 104 në dyte. Të do të më nëllë se shush. I dyte, jo i pari i dyte. Po këthejet më ndu. Vetëm e për cilë shkotën mos po del për atu, i ka të vjen gjyrë hiri ka. Po da? 104, 374 metra për i këtuit. Ora është 12:27 minuta, ata është e për cilën në deri së vjen. Shke rast që ka ndodhur aty, në momentin kur na ka vrejt neve, ka tentu më shmang edhe me shku me një vend parking aty afër pikës tonë kontroll. Mirë po, lidhe me këtë rast që në marë masat, ma vonë masë që ka fillu me lëvizje. Tanja që këj punë që këj. Tel tanja edhe këj. Sa? Tel tanja që këj që po vjen stash. Qaj? Arsyeja është ndalësh është te kalimi i shpejtësisë. Në zonën 50 km ke drejtuar automatin 80 km në orë. Keni mundësi edhe me pa llaserin. Kjo është shpejtësia jote, zotëri. Tel tanja 384 metra prej këtu të ka marrë shpejtësia. Vetëm gjatë periudës janar-nëntor të vitit 2019 janë shqiptuar më shumë se 400.000 tiketa për kundërvajtje. Njësoj sikur se sot këtu, arsyet më të shpeshta ishin shpejtësia. Por kishte edhe kundërvajtje tjera ku sanksionimet janë edhe më të mëdha. Pallëm gjyra bardhë, për shkak se ka bote i kalim vit plot. Shkelja e vis plot llogaritet si kundërvajtje serioze. Kjo lloj kundërvajtjeve mund të më shkaktu aksidente me pasoja trana ose me pasoja fatale që kemi shumë në regionin e Prishtinës. Por nga si kësaj makine në fillim nuk e dinte sa është serioze. Ua, çfarë shteti? Po kisha hajt tash mos më fal. Po çaçi po let. Fal më bre. Se ti po shpresoj mos më fal policia. Normal s'boj kur dënime, s'marr zvoziti shpejt, po u dash pak. Kesh pak për gut. Arsyeja ndaljes ke via te kalimin vit plot. Unë voziti që 8 vite as në aksident se kom pas as në. Jam prima shofere shumë e mirë, po ka një hera po duhet pak, se në Kosovë ti pesha edhe vetë, pa u kom pak i gjendë, shumë veç blokohesh. Seriosisht, shoferat. Po e po tani gavë shumë një rrugë gjatë dhe u dash me te kalu pak. Jo, inshallah po ma fale. Ti po shpreson që po ta falë? Po, se bona veç një shterë të vogël. A po ma falni, as po ma falni! Almanit e më pasëm po nuk. Janë të më pritë shpiz me avqu bukën. E derisa këtu në rrugën e Lipjanit të sqarohet rasti, ne po shkojmë te makina civile e policisë në të njëjtën ditë, vetëm se ishin orët e pasditës dhe rajoni tjetër. Shef, po dalëm në rrugën e Podujevës, të patrullojmë atë pjesë ma shumë, po vrejnë shumë kundërvajs. Edhe kohën e fundit ka ndodhur shumë raste janë konë. Kështu që dalëm pak të këshyrëm qysha gjendja njëra. Si vjetë ka pas të aksidente me pasoja fatale. Që ke pjesë është? Pa. Vrejet pak rrugë drejt, i tërjek me vozit ma shpejt. Këtu qysh në fillim një makinë tipit Golf te kalonte me radhë gjithë makinat me një shpejtësi të palejueshme. Para se me kalu edhe makinën civile të policisë, e kaloi makinën e programit Një Ditë Një Sfidë, ku edhe nuk shpëtoi pa u komentue nga kolegët. Sa më të që kam përnu gjithë të lumer, që as drit, as pus, as kërgjë hyqë, se pare e zahar. Kështu menduan kolegët e programit Një Ditë Një Sfidë, që ishin pra në përcjellje të makinës civile të policisë. Por, policia e kishin situatën në kontroll. Ne kemi një kundërvajtje që nuk e punojnë dritat e pasme. Kur dukshmëria është e kufizume, është në rrezik për të tjerë. Po, basha i gofë atje. Ndolëm edhe identifikojmë qëllimin apo ka harruar. Po. Gjatë kësaj periudhe kjo edhe bën të kalimin e shpejtësisë. Varehet se ne jemi duke shkuar rreth 110 km/h. Këtë pjesë është kufizimit të rrjetit. Frenimi i punon, dritat nuk i ka vetë pjesën e pasme, pozicionet.
se kemi dhomë hala shaj manual, është e dhomë në shaj për ndalje. Për zonë. Që tash kur ke nalë, policia ke vendosë rrype. Ma para menën me vendosë. Ka dale, shkojmë djallë. Mos posedimi i rrjepit sigurisë është e rrezikshme për gjithë pjesëmarrësit të cilët nuk e vendosin për arsye se ka pasoja në lëndime dhe pasoja në fatalitet. Si pasoja mos vendosje të rrjepit të sigurisë. Kjo lidhet me faktin se kemi disa vendshëqime të cilët vrehet mirë se rrjepin e kanë të vendosur në pjesën e pasme, vetëm për mos të kenë tingullin, a nuk e din pasojat e tij pse nuk e vendosin. Mirë, mama zotri. Jem policia trafikut, ju ndalëm për disa kundërvajtje në trafik. Nëse ka mundësi, ne paten shoferin lëvizjen e automjetit. Arsyeja parë që kemi ndalu është dritat e pasme nuk ju punojnë fare. Pozicion veç qysh për edhin edhe vetë. Ndërsa kundërvajtja e dytë është e kalimi shpejtësisë, kundërvajtja e tretë është në kohën kur na ju kemi dhënë shaj mandale, kemi vendosur rrjepin e sigurisë. Që ju duhet ta vendosni më herët. Nëse kom si ju lutëm dhe lejeni qarkullimit. E kje pa drita në pjesën e pasme, vazhdo. Që zotri shofer, paten shofer, lejeni qarkullimit. Brenda 2 javë ose 15 dite e keni 50% më lirë pagesën e kundërvajtjes trafikut. E kemi shku të gjitha, po njërën prej tyre e kemi qitë prej në njërës prej tyre. I rregullojnë dritat, stacionin e parë nalën dikon, pastaj vazhdo. Unë mërmi që e dite se dikush se të të gëmë. Mirë, ju rekomandoj që të rregullojnë. Natën e mirë, kalofshi mirë. Pra ka nga ata që pranojnë gabimin. Vazhdo kyçen. Është një kategori që nuk pajtohen me ata që shkojnë na, po kur binden vetë dhe njësë mirë, atëherë pranojnë edhe kundërvajtjen. Direktor zona përgjegjësisë për mesin tonë, tash kthehemi prapë në rrugën ka erdhëm drejtën Prishtinës. Jemi në Mardare të pika kufitore. Për Gjevdetin dhe Nehatin është veç fillimi i punës për sa. Kemi një motociklist edhe një pasagjer që është pa helmet mbrojtje. Mirë mama zotri. Hajni mirë. Seni. Jem policia trafikut. Jo kemi ndalu për shkak të pasagjerit që ki pa helmet mbrojtje. Valojnë punë kem që e tjera punë si jem, që shkupish... Nuk tolerohet. Këto është sa tjetë dhe të madhe shtyp, që unë pej punë. A ke dokumentat motorit? Motorë është libresën e kom të shvija, lesë kam. Ke punë të shema po shasë të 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 s'pa ke qa vola, me Letën e ftem a kje? Letën e ftem? Letën e ftem a kje? Qa kje vlate? Ose pej punë po shasë, pej punë e të. Pej punë e vëllë. Dhe ja, registrem ja, helmet ja, letën e ftem ja. Eftar me di problem, me bici për qëshmu hen. Qa të në shtarë dhe në varizim të qa të nërmenja, s'ka problemis. Mirë. Tash mëni me thirë dikan, vjen dikush ju merë motocikleta konfiskohet. Arsyet e konfiskimit është nuk posedon dokumentat ti në regjistrim edhe doganim. Është një çështje tjetër edhe arsyeja është që vetë në detyrohet me të nalë shkaku i pasagjerit që e kje pa helmet për. Nuk ka ezateta, kjo është arsyeja këtë. Kështu që e thirr në dekan, vjen dikush t'ju merë se motocikleta konfiskohet. Mirë, fletën pak. Tash.
Me që thirë në maremon tërhese. Qa zë në shofën e fanove sere? Që se ke mora helmetin kine djali me Se gjithë. po vje falje se për mu këthyta me për fajtan Da, këtire por jetë. Se djallë dojnë në po. Rajë, da shkajt. Po burë të pasha zotin shofën e. Shef, pe njoftojmë për mes bazës podijeve, Për me të vetën qafë, mas pari do të më kompletu me siguru këta, e merë personin, e vendos të gjithë pa këto. Gjerdo, për mes bazës podijeve? A më mbori që pak. Se s'u të rish. Tango baza, tango 100. Tango baza, tango 100. Kolegë, mund sesh ma dërgon në maremon tërhese në rrugën e Podjevës, pej Besjanës në drejtim shtedimit për një motocikletë është e pa doganuar, pa regjistruar, pa patën shofer dhe me një pasagjer që ka pa helmet brojse. Hajde da. E më ofë vi punë në së problemi që sans, më eqë. Në punë në dora në. Në punë që i dalë, dy klasharë me ta, më s'po lidhe. Cikletë këne me mohë, qepë, këne, në bosh i hojnë. Ma mirë mërë në me dhe mu që të po. Ada? Mërë në me dhe mu që në stacion e po vedhëne. S'po neve me mora si heq, po vedhëne me to. S'po problem. Pa? Krani për porën e vi me to. Leqështë me. Me në qovë, e punë me qamë është punë e punaj. Për një moment deshëm që mos të largojmë, dhe të sa të sigurojmë dokumentat e tyre. Do të mu pajis me patent shofer. Patent shoferi më në Do të me regjistrue unë e kam librezën e ti. momentin si je pjesëmarrës komunikacion, do të mu pajis me dokumentacion çka është e nevojshme. Nuk lejuhet, kjo rrezik për ty është rrezik për ti. Pa drita. Në me qamë shkum, në vesh më nejtë pa porë heq. Tosh në me qamë. Nuk po ta ndaloj mos më shkum punë. Jo, më ka ndaluar me biciklet. Do të mu pajis me biciklet ka ndaluar. dokumenta për pace, edhe me vazhdu me punu, me shkuj sigurt, pasagjerin me siguru. Pasagjerin me shkuj po mëra, se ti thashë që dishti se gjinaf të. S'po lidhje me. Bicikletën më në morë, edhe mu me në stacion me gjithë bicikletë. Duhet marrë. Kym do procedura. Po s'ka problem, bicikletën me morë, ja. Po morë edhe mu stacion. Se a do konfiskojnë mopedin, mbetet shifet. Ne po kthehemi tek patrulla e paraditës në rrugën e Lipjarit, të shohmë se apo ja falin Policia e Komunikacionit ngasit të makinës që e kishte shkelur vijen e plot. Almani dhe mos më përnu. Zoja, po zonjusha, po afrohesh drejta ikone atje i pari për me na liru rrugën, për me ndalu tjerë aty. Ndërsa të kryjmë punën kolegën. Dëgjëm, të kalimi mbi parë sankcionohet me gjobë 150 euro. Që gjobë 150 euro, më na fotit 15 ditor e paguni për gjysh. Seriozisht e kia? Po, edhe patent shoferin ndalohet për 3 mujtit. Seriozisht e keni drejtën e ankesës. Për i me e ki qetë ma më lejen. Ja, por zotin ma mërë lejen. Ja. Ju jeni e lirë, mëni me vazhdo. Jo, s'ko shansën e pa leja. Mirë, dëgjam, qëpse ju i duket që është bëhe pa drejtë e keni drejtën e ankesës. Është komisionin kodër drejtërisë, policisë. Jeni e lirë, mëni me vazhdo. Seriozisht e ti 150 euro dhe njëmë, e so muj ma mërë leja? 3 muj. Ja. Ju jeni e lirë, mëni me vazhdo. Ja, s'ko shansën e prej që tash bëj ankesë. Prej tash Mirë, me një. ju mëni me vazhdo. Unë po të tregoj është komisioni për ankesë a nivel drejtërisë, policisë, atje ju mëni me bë ankesë. Jeni e lirë, mëni me vazhdo. Polici gjithmonë duhet me kanë i qetë në veprimet e veta, me kanë i qetë si në rastet e pikat kontrollit, në rastet aksidenteve, do thotë gjithmonë me rujtë qetësinë e vetë edhe me punu si pas ligjeve që janë fuqi. Ja, por zotin ma mërë lejen. Unë nëse pro që tash me njëherë po këthejna për në thonë, valla, unë nuk e dita që bashkë shto. Kjo ishte befasi për ngasin e makinës, por ka shumë nga ata që nuk i din sankcionit e që mundën lehtë befasohen sikurse ngasi i kësaj makine. Metodën e ka praktiku në disa raste, nështë e ka pas sukses, po këtë rast nave që kemi pas që ka hitë e kalim vit plot dhe jenë marrë masa si pas ligjit. Dhe po thuj se shumica prej drejtuesve të mjeteve i din sa është kundërvajtja, sa është dënimi, mirët patent shoferin, cilat llojet kundërvajtjeve,
Po nështë neglizhenca aty në kanë nërë gjatë drejtimit të mjetëve edhe i bojnë shkeljet e rregullave trafikut. Dhe të më dhejtën, mos ma prekë se kje pjesë e jam, Kushu, biro miro. Për ka pak humor, ka hapësirë edhe për polici. Ali Shukri Shkodra dhe Ali Berisha janë të specializuar në fushën e hetimeve të aksidenteve. Po sot, ata po e ndihmojnë komunikacionin me radar. Kjo patrull po vendoset në një rajon tjetër, e edhe ne po kthehemi tek mopedi ta shohmi çfarë po ndodh atje. Bicikletën e mori, ja. Po morë edhe mua sot në sistem. Po, edhe çfarë çto? Ha? Çfarë çto? Po vetë edhe në sociale me bicikletë. Çfarë? Në stash. Çfarë marrë? Stash po vjen bicikletë merrem edhe mua. Po pse po bicikletën çava bordo. Pasha zuhet kishin edhe vetë. Bravo Boza për tango 100. Mund të më dërgoni më remon tërhese të besejona në drejtim të shtedimit për një motociklete pa regjistruar. Shumica shoferave kërkojnë që ne t'ia falim një kundërvajtje të cilën e kanë bërë. Për mënyrën e falim apo se falim, vendosëm edhe është e përcaktuar me rregullat e trafikut. Në momentin që e shoh motociklistat pa helmet mbrojtëse, gjithmonë e vrej atë sepse e paramendoj pasojën e tij në rast të aksidentit. Ku zakonisht në sezonën e verës kemi shumë aksidente me motociklista, ku si pasojë janë të vdekur. Tashmë veç që policia kishin vendos me konfisku mopedin. Shofer, dëgjoj, na të kena qëtu një kundërvojtje këtu, që drejton motocikletën pa patent shofer. E kena shkru edhe këtu që ki edhe pasagjerin pa helmet. Ja bon sigurimin, e regjistron, i vjen të na e merë dokumenti që ta konfiskojna edhe vazhdojnë në të. Nuk kemë të shka qëllim të keq, kjo është për të mirën tonë, nuk dilet, pa koni sigurum, pa e fitu drejten me vozit. Kejt na po të kuptojna, nuk jem as na kur gjithë diçka kontra teje, është për të mirën tonë, për të mirën e pasagjerit, edhe... Nehati dhe Gjevdeti kanë provoj punët të gjatë në polici. Ata e mendojnë këtë si mundësi me parandalu të keqen. Mundohem në shumë më tepër më kujdes për ata se sa ata për vete. Disa janë të vedeshëm, disa nuk janë të vedeshëm, veç nuk dilet pa helmet mbrojtëse. Provoja hidhur nga fatkeqësitë ku ngasësit e mopedit kanë humbur jetën, po edhe raste tjera i ka bë këta të dy me qenë të vendosur. Në kohën kur na ndalojmë atë dhe nuk e lejmë që të ngasëm pa helmet mbrojtëse, unë e cilësoj si në shpëtim jetë. Të shpe fotografive, ja? Qështu e fotografive? Ura? Ja. Që këta është të grupë gjenazja këta. Që ka rrugë, që është që ka rrugë. E ka rrugë se tokën e ka gjujtë të piktuit. Për shkak të respektit ndaj viktimave, ne nuk duam të i tregojmë fotografitë dhe videot që policia i posedon. Çdo kretë çdo rast do të mund vjen në raste që kanë vdekur. Që kështë vdekur, një që ti kere, një të aksident është edhe që i kere tjetër, edhe që ke edhe këtë shoferi i vdekur. Dy rastet janë shoferë. Nehati dhe Gjevdeti nga Podujeva u zhvendosën në rrugën që e lidh Mitrovicën me Prishtinën. Edhe atje, pikërisht në hapësiren ku policia kishin parkuar makinën, një makinë vinte duke kaluar sa në njërën trak, sa në tjetrën. Ndryshe shëritën herë në gjatë, herë të mojtë pa shaja, pa... Shëritën ndryshe herë në gjatë, herë të mojtë pa shaja. Se kjo rejtë, ha? Shkoki telefonin se kjo rejtë. Shaj. Ka rastet të tilla që edhe shkujnë SMS-a ose mesazha përmes telefonit. Brenda kohës janar nëntor ka pasur mbi 5500 persona të përfshirë në aksidente me lëndime, si pasojë edhe e përdorimit të telefonit gjatë ngasjes së makinës. I nderuam. Ta kemi shqiptu një etiket për përdorimin e telefonit gjatë vozitjes. 40 herë është.
rëna 15 dite është 50% pagesa ma lirë. Në pos kujdes. Përparësia e policisë me makinën civile është që brenda orarit të punës kanë mundësi me qenë të pranishëm gjithandej dhe kanë mundësi me i kap kundërvajtësit drejt për drejt në vepër, sikur në rastin që do ta shihni tash në rrugën që e lidh Kosovën me Prishtinën. Sa do të kuptoj, vje puna që qysh largohet tani. Të vi qytet atë 3 2. Ja hini që këtë kusa. Et vazhdo. Jemi ndalë vetëm për me të zbulu kundërvajtësit të cilët e bojnë kundërvajtje me vetdije, që në të kundërtën që në vend që të zvoglojnë shpejtësinë, ata rrisin shpejtësinë për të hyrë në semafor do të kuqen dhe vjen deri te aksidenti komunikacionit të trafikut. Mirë mama zotri, hajni mirë, sene, por në automjet, nga jep të qelë gjomi. Jena policia trafikut që nëllëm për shkak të kundërvojtës trafik mos respektimi shesës semaforit. Kjo është arsyeja që jemi lodhë. Nëse ka mundësi, ne patem shoferin dhe lëvezin automjetit. E ki lëvezin, me sigurim. Me sigurim e diçka. Për sot ishte ky sankcionimi i fundit për kundërvajtje që gjevdeti dhe nehati e shqiptuan. Kemi 3 pikë negative të qarkullimit, që të apëdëm në shumë. Në folë që të vanum, urëm kohë, i përshëndesëm. Një ditë pa bo 3 muaj me datë, kalendarek, më nëshma njësi trafiku trajnal me morë flet pagesë dhe të patën shoferë. Flet pagesën e ki 150, djallë të para e ki 75 euro. Natën e mirë, i përshëndesim. Fatkeqësisht, sikur tek patrulla e paraditës, ashtu edhe tek kjo e pasdites, pasojat dhe kostot janë të larta për ngasësit që kapen në kundërvajtje. Por Policia Komunikacionit shpreson se këto sanksione do të ndikojnë në parandalimin e të keqes që mundet me ndodhë dhe që ndodhë në komunikacion. Zakonisht do të me mendu 2 herë para se me bë kundërvajtje, sepse kjo ndikon drejt për drejt në jetën e personalit, shoferit dhe pasagjerëve që janë në automjet, si dhe personave tjerë që janë pjesëmarrëse në komunikacion, si edhe ndikon edhe te gjobat, se ligji i parashet gjobat që janë tepër të mëdha në krahasim me standardet tonë. Unë i bëj thirrje gjithë qytetarëve që të respektojnë rregullat e trafikut, nëse del për shtëpisë me automjet mendon që të kthehet edhe prapë në shtëpi. Do thotë mos jetë në për rrugë, mos bën aksidente, mos t'i pengon njerëz të tjerë, mos t'i rrezikon njerëz të tjerë që janë në komunikacion. Siç e pam edhe në dokumentar, një pjesë e madhe e pjesëtarëve të komunikacionit e lusin policinë me ja u fal kundërvajtjet. A duhet apo nuk duhet të falen? Si gjithë botën, edhe në Kosovë, apo edhe tek ne ndodh që kundërvajtësit të kërkojnë nga policia që të lirohen nga kundërvajtjet e bëra. Mirë po, edhe ne duke respektuar ligjet në fuqisë sa përket fushës së trafikut rrugor, kemi mundësitë ku ne mund të japim një këshill apo një vërejtje për shoferët, mirë po jo gjithherë don për ta, sa përket kundërvajtjeve të rënda, kjo nuk ndodh. Andaj ne mundohemi që të jemi do të thotë në zbatim të ligjit për gjithë kundërvajtjet e shkaktuara, me qëllim që edhe ligji ka paraposhje me sanksionit të jetë ai parandaluesi apo vetëdijsuesi i pjesëmarrësve në trafikun rrugor. A mendon ti se po të falësh njërin, duhet falur edhe tjetrin, apo s'duhet falur asnjërin? Po secili rast mund të jetë specifik. Nëse tash i referohemi të kontrollës së kundërvajtësve, nëse ne një person mund ta lirojmë për një kundërvajtje të lehtë apo për një këshill që ju ka dhënë, dhe ai mund të jetë përsëritës, domthonë nuk mund të lirohet për herën e dytë. Po nëse kemi shofer,
ta quajmë atë kundërvajti i cili për herë parë takohet dhe mund të ketë një kundërvajtje se ka vendosur rrymë sigurisë, nuk i kanë ndezë dritat e ditës e kështu me radhë, do në disa kundërvajtje të cilat mund të jenë këshilla për një siguri më të madhe në trafikun rrugor. Ndërsa sa i përket kundërvajtjeve tjera, do thotë kjo nuk ndodh. Edhe që tiketat janë rritur, domethënë sanksionet pra janë rritur, megjithatë aksidentet krahasuar me të njëjtën kohë vitit të kaluar janë në rritje. Pse ndodh kjo? Po nëse tash I referuam me gjendje sigurisë tanishme, ne mund të themi që aksidentet me fatalitet dhe persona të vdekur do thotë kanë shënuar rënje. Aksidentet me lëndime dhe personat e lënduar në ato aksidente po ashtu ka shënuar do thotë rënje. Mirë po numri I aksidenteve me dëme do thotë ka shënuar rritje për këtë periudhë të vitit, çka rrjedhimisht e ka rritë edhe numrin e aksidenteve në përgjithësi. Ndërsa numri I projekteve policore, qoftë ato vjedisuese, ndërgjegjësuese, do thotë po ashtu edhe masa ndëshkuese ndaj kundërvajtjes në trafikun rrugor, do thotë ka shënuar një rritje. Është një ta quajmë një numër I madh apo faktorësh të cilët ndikojnë në keqësimin e situatës së sigurisë në trafikun rrugor, duke filluar nga vjedisimi, nga infrastruktura do thotë rrugore që nuk kuptohet gjithë aspektet, por edhe nga zbatimi I ligjit nga gjithë aktorët relevantë. A mendon ti se jemi mjaft të edukuar ose të vetëdijshëm për sjelljen në komunikacion? Po ne si Policia e Kosovës vazhdimisht kemi projekte vetëdijsuese për pjesëmarrësin në trafikun rrugor, do në cilësi të ndryshme apo mbarën nga pjesëmarrësit që ne orientohemi me qëllimin që ata do thotë të vetëdijsohen në fushat të cilat ne identifikojmë që kemë probleme apo ngecje, qoftë për shofer, qoftë për motociklist, biciklist, në mjetet të punës, por edhe për konsuar. Do thotë ne, jo vetëm Policia e Kosovës, por janë edhe institucione tjera, siç është Ministria e Infrastrukturës, Këshilli I Sigurisë në trafikun rrugor që është duke bërë një punë rreth vetëdisimit do thotë permanent të pjesëmarrësve në trafikun rrugor, dhe ne kemi mbështetje dhe bashkëpunim edhe me mekanizma të tjerë ndërkombëtar, pa I përjashtuar edhe mediat të cilët kanë dhënë kontributin në ofrimin e sigurisë në trafikun rrugor. Po a kemi arritur atë edukimin e nevojshëm? Si pjesëtar të komunikacionit. Nuk mund të them që kemi edukimin e nevojshëm, për shkak se edukimi fillon që nga moshari, ta quajmë nga familja, prindit duhet punojnë shumë me fëmijët e tyre, të vazhdohet do thotë me shkollat apo me mësimdhënësit, deri momenti kur ata pajisen me patent shofer. Mirë po duhet të jetë edhe trajnim I vazhdueshëm apo njohuri tjera të trafikut rrugor, jo vetëm kur e merr patentin, por edhe në vazhdimsi, qoftë përmes trajnimeve, seminareve apo edhe projekte të cilat bëhen nga institucione tjera. Në shumë raste, pjesëtarët e komunikacionit shihet sikur veprojnë krejtrasisht. Nuk janë të bazuar në rregulla në ligje. Nganjëherë është ajo vedia a ti jona apo hente, Pse është kështu? Po këto do ta lidhem me ato që folën paraprakisht. Në qoftë se do thotë ne kemi shofer të paprepagaditur apo shofer të pa edukuar mirë, do thotë nuk kanë njohuri të mjaftueshme për rregullat e trafikut rrugor, dhe ata mund të jenë do thotë në këtë gjendje kur nuk e dinë përparësinë e kalimit në ndonjë udhkryq apo ndonjë rreth rrotullim apo nyje të ngjashme, andaj duke mos vepruar sipas rregullave dhe shenjave të trafikut mund të vjen deri ai ta quajmë konflikti I automjeteve në ndonjë nyje. Ne për këtë arsye po them edhe një herë, jemi me projekte të ndryshme, qoftë me ministrit apo në nivelin qendror, qoftë me nivelin komunal komunat, që përpos kërkesave që janë për sinjalizim do thotë më shumë që të ketë në rrugë, jetë në kohë kemi kërkuar që disa vende duhet të bëhet edhe ta quajmë sinjalizimi gjatësor apo horizontal, qoftë ai me vibrim, por jemi duke menduar do thotë një tarmë të afërt duke pa edhe praktika shteteve, qoftë ato për rreth dhe perëndimit, që në disa nyje ose në disa rreth rrotëllime duhet patjetër që të bëjmë edhe një lloj kufizuesi me ta quajmë më të ngritur, I cili do t'i orientonte shoferët që të kyqen në rreth rrotullim dhe të shkyqen në mënyrë të sigurt duke mos rrezikuar pjesëmarrësit në trafik, duke mos rrezikuar edhe vetveten. Ne vazhdojmë bisedën këtu, por para se me vazhdu bisedën, shkojmë me pak marketing dhe një bisedë që kemi zhvilluar me një shofer të një taksie për rrezikshmërinë e të qenurit në rrugë. Koloneli nuk mundet me hinë shpe me ju pru dikon që e doni, po këtë vetë ju ka pru drumstick baketin e ri në KFC. Baketi festiv me kachika, shkon shumë me patate, orez, pire ose pire. Po menoj që këtë vetë ja ka qëllu qfar baketi e ka pru.
KFC, gi 7.000 pi. Skender, si që dimi, ne ju taksistat jeni gjithmonë në rrugë. Sa është e rrezikshme me lëviz gjatë gjithë kohës në komunikacion? Të i marrë parasysh në kushtet që janë këtu, është e rrezikshme se nuk respektohen shajet sa duhet, edhe rrezikshmëria më e madhe është rruga Policia-Prishtinë, se ka shumë hyrje dhe dalje kjo rruga që është rrugullu. Kjo është rrezikshmëria më e madhe. A ke qenë ti në rrezim ndonjëherë? A mundesh më na tregu një rast? Ku ti je rrezikuar së shumtë? Jo, personalisht nuk kam pas rrezik komunikacion. Do rreziqe të vogla po jo, diçka në rrezik të madh jo, më cek, s'ka pas. Ku në cilat raste mendon ti që është rrezikshmëria më e madhe? Rrezikshmëria më e madhe është kjo, Policia-Prishtinë, e ceka edhe më herët. Kështu në qytet kena probleme ka pak me komunikacion, jo se respektojnë shajet, po apet aty më ka një aksident, është diçka domni është më i vogël edhe rreziku është më i vogël. Gjithçka është në qytet. A mendon ti se qytetarët kanë mjaft njohuri për sjelljet e tyre në komunikacion? Jo. Nuk respektojnë shajet sa duhet. Parkojnë shumë vene po vend. Është jo mënyrë e rregullt. Çka mendon ti si duhet vepruar për të përmirësu kjo sjellje në komunikacion në mënyrë që ju me pas më të lehtë edhe lëvizjen? Po kretë kjo që mundet më përmirësu vetëm shajet më respektu edhe gjithçka është në rregull. Si të respektuhen shajet, si në qytet, si në magjistrale është gjithçka është në rregull, nuk ka rrezikshmëri. Edhe ju nuk keni asnjë probleme. Jeton, nëse do të seleksionoje cilat element janë më të rrezikshmit në komunikacion, cilat elemente do t'i veçoje ti? Tash për referohemi pak literaturës, do të dihet që faktori njeriu ka përqindjen më të madhe do thotë të rrezikshmërisë apo edhe veprimet e tij. Tash faktori do thotë avtomjet dhe rruga. Mirë po veprimet e pjesëmarrësve në trafikun rrugor në cilësi do të faktorit njeriu, qoftë si shofer, qoftë si komsor, do thonë janë ato të cilat do thotë veprimet të cilat vijnë deri te kundërshtimit, ta quajmë rregullat e trafikut rrugor dhe që mund të shkaktoj kundërvajtje, po mirë po mund të shkaktoj edhe aksident trafiku. Në qoftë se referohemi do thotë si pjesëmarrës trafikun rrugor, do thotë normalisht më të rrezikumit janë komsorët, për shkak do thotë rrezikut që kanë drejt për drejt me avtomjetin dhe nuk kanë mbrojtje as tjetër mjet që mund t'i mbrojnë. Është rrezikimi tjetër është do thotë që janë në cilësi të shoferëve si biciklist, motociklist, por edhe ato me mjete të ndryshme të punës. Qoftë se referohemi përsëri statistikave, edhe këtë vit do thotë për këtë periudhë kohore, në qoftë se flasëm për janar nëntor do thotë që kanë vdekur 103 persona, prej tyre do thotë kanë qenë 40 shoferë, 27 kanë qenë pasagjerë dhe 36 janë komsorë. Çka nuk kupton që do thotë komsorët krahasim me shoferët për shkak se qarkullimi më i madh është me mjete, mirë po është kategoria më e rrezikuar sa përket cilësisë si pjesëmarrës në trafikun rrugor. Për me ik këtij trendi të keq në komunikacion, si duhet me vepru? E kam fjalën edhe policia, po edhe pjesëtarët e komunikacionit. Po tash nëse them 1, 2, 3, domethënë mund të gabojmë. Për shkak se janë edhe shumë ndërveprime që duhet të ndërmiren, do thotë nga vetë pjesëmarrësi në trafikun rrugor, nga vetë institucione do thotë qoftë ato lokale dhe qendrore, po qoftë ato agjencione të ndryshme,
Në qoftë se flasëm të edukimi, do thotë këta flasëm tash për familjen, flasëm për shkollën edhe flasëm për autoshkollat deri te momenti kur mirret patent shoferi. Në qoftë se flasëm për infrastrukturën rrugore, në kuptoni infrastrukturë rrugore do thotë me bashkëkohore me standarde, sinjalizimi i duhur qoftë ai horizontal, ai vertikal, ndriçues, nën kalime të mjaftueshme për komsor, mbi kalime të mjaftueshme për komsor, rrugë dytësore për kyçje në rrugë të cilat janë të quajmë në autoudha dhe rrugë të cilat konsiderohen me një shpejtësi deri në 100 km/h apo rrugë deri në 80 km/h. Jo të kemë raste kur nga bizneset e ndryshme kyçen drejt për drejt në këto rrugë dhe është e pashmangshme do thotë aksidentet. Është zbatimi i ligjit, jo vetëm nga policia, jo vetëm nga gjykatat, por zbatimi i ligjit edhe nga aktorë të tjerë relevant. Veç e përmend komsorët në komunikacion ku edhe tha që janë disa rastet ku njerëzit kanë humbur jetën. Sa është e rrezikshme veshja në komunikacion? Në shumë raste ne kur kalojmë me makina domethënë i takojmë komsorët veshën të zeza, pas një shenje reflektuese. Çështja e komsorëve në Kosovë do thotë normal që është e rrezikuar. Këtë lidhe me ato që biseduam ose që e tham më herët. Për shkak se në qoftë se ne kemi mungesë të vendkalime për komsor, në qoftë se ne kemi mungesë të nënkalimeve, në qoftë se ne kemi mungesë të mbikalimeve, në qoftë se kemi mungesë të ndriçimit ku ka do thotë lëvizje të komsorëve, në qoftë se ne kemi mungesë të trotuareve dhe këtë ja shtojmë që edhe komsorët mund të jenë të veshur me rroba do thotë të errësura, do thotë rreziku është permanent që ata të kenë çdo herë aksident apo përplasje me automjetin. Për këtë arsye, edhe njerë do ta them që Policia e Kosovës thuajse për vite ka plane të veçanta vetëm për komsorët. Në vetëm projektin e fundit që kishëm të gjithë jemi komsor, kem vendosur disa mesazhe, do thotë për komsorët, se si duhet ata të kalojnë rrugën, si duhet të jenë të vëmendshëm gjatë kalimit dhe përqendruar gjatë kalimit rrugën, si ata nuk duhet të përdorin telefonin apo kufjet gjatë kalimit rrugës, si duhet të ecin kur ka transport publik dhe transport në rrugë, si duhet të ecin kur ka vendkalime dhe kur nuk ka vendkalime, si duhet të kenë veshjet e tyre do thotë gjatë erësimit apo koha kur është do thotë errët dhe kur nuk ka ndriçim do thotë publik. Dhe janë disa mesazhe tjera vetëm me qëllim që numri i tyre do thotë jo vetëm që mund të humbin jetën, por ata që ndon të jenë shumë më e vogël se sa do thotë aktual. Unë me që jemi të ndriçimi, unë kam sjell nga Norvezia, kam sjellur këto reflektues ku munden me shpëtu jetë njerëzish, komsorësh, nëse këto vendosen për shembull, kjo është një reflektues që vendoset, unë mund ta vendos ty. Për shembull njërin këtu, edhe këto disa kilometra larg kur jemi në trafik, domethënë vizullojnë. A mendon ti se ka nevojë për të tilla elemente shumë thjeshta ndoshta apo që shpëtojnë jetën në Kosovë? Çdo lloj materiali i cili mund ta vërejnë shoferi pjesëmarrësin në trafik, këtë rast komsorin, do të jetë do thotë ndihmës dhe do të jetë material i cili mund t'ia shpëtojë jetën çdo komsori dhe do të rritë sigurinë në vendin tonë. Është më rëndësishme që këto duhet ta përdorin edhe biçiklistat, se tani do thotë ka ndryshuar edhe lëvizshmëria, do thotë kemi edhe biçiklistë mjaftueshëm ku shfrytëzojnë do thotë shrita qarkullues, mungesë të shritave veçantë për biçiklizëm, që edhe duhet të kenë do thotë patjetër material të lloj-llojshëm që reflekton do thotë në qoftë në cilësi të shoferit të biçikletës, por edhe pajisje tjera vezulluese, që janë të montuara në biçikletën e tyre, që të jenë të dukshëm për pjesëmarrësin e tyre në trafikun rrugor. Ja thon faleminderit shumë. Unë po shfrytëzoj rastin me që jemi këtu të thras të gjithë pjesëtarët e komunikacionit pajisin fëmijët, prindit vet me shenja vezulluese për me ikë rrezikut në komunikacion. E ne shikues të nderuar, kjo ishte e gjithë ajo që kemi përgatitur për sot. Ne ju ftojmë që edhe në javën e ardhshme në të njëjtën ditë, në të njëjtin kanal, pra në KlanKosova, të na përcjellni me sfidat e radhës. Realizimin e këtij programi e mundson JYSK. Koloneli nuk mundet me hinë shpe me ju pru dikon që e doni, po këtë vet ju ka pru drumstick baketin e ri në KFC. Baketi festiv me kachika, shkon shumë me patate, orez, pire ose pire.
Po menoj që këtë vet ja ka qëllu çfarë baketi e ka pru. KFC, gi 7.000 pi.